ky largim me turp dhe qëndrimi akoma më i turpshëm i të ashtu quajturit kryeministër pas largimit, si dhe lëvizjet tërësisht komprometuara që pasuan, shtojnë arsyet për të kërkuar dorëheqjen e qeverisë dhe zgjidhjen e re politike që do t'i hap rrugë zgjedhjeve të reja. Në 21 janar, në demonstrat, cili do që mendon se kështu, me këtë llumë ku Shqipëria zhytet për ditë dhe ku populli grabitet e varfërohet çdo ditë, nuk vazhdohet më. I kujtoj po sot Saliut se Banka Botërore deklaroi që për shkak të krizës së vitit 2009-2010, krizë për cilën ka folur për ditë opozita, po cilën e ka mohuar kokëforësisht çdo ditë Saliu, varfëria u rrit me 4 pikë në Shqipërinë e votave të vjedhura dhe të shifrave të manipuluara. E dini çfarë janë 4 pikë rritje e varfërisë? 120.000 shqiptarë tjerë ranë në varfëri. Janë sot në varfëri. Janë shtuar tër asaj mase të patolerueshme të varfërish për shkak të keqçeverisjes. 21 janari është dita e demonstratës kundër varfërisë që prodhon për ditë korrupsioni dhe keq